Saturday, ja ku jemi këtu dhe ja ku po fillojmë sot me të 18 November. I want to start to decorate for Christmas 2023 season. Dhe jo pa humbur kohë këtu, po vazhdojmë edhe të shohim sot se çka do të dekorojmë. Unë do filloj nga këtu të dekoroj sot dhe do t'i largoj këtu më në fund të gjitha përshka këse mu mjaft, enough, dhe do të vazhdojmë këtu të dekorojmë. Tani unë do t'ju tregoj disa dekore të vjetra të cilët i kom marë, edhe disa tree që i kom këtu, edhe disa gjona të tjera që i kom këtu, dhe pa hum përko edhe new decor për Christmas 2023, që pa hum ku po vazhdojmë edhe të shohim se si do t'ja bëjem. Kështu, ja ku po fillojmë që tregojmë të gjithë, this is my new Christmas decor for 2023. All this is new for this year. And this is old dekor të cilën unë përdu me dekoru, që to përdu me vendosën që tu, me vendosën edhe këtë tjetërën në tjetërën, kurse që tu edhe që tu përdu me vendosën atje në anash këtu, dhe kështu që edhe që tu të shohim si do t'ja bëjmë, që janë snow të cilët i kom marë, janë 4 and 5. Shiko qëtu, këtë ja qëtu, të bukura shumë, fantastike, shumë të mira, interesant. Shiko, unë nuk ju kom të regu qëtu, e kom marë qëtë kutin qëtu, shiko se sa bukur kutia fantastike dhe i kom vendos të gjitha bredha. Shiko, këtu jënë tjera dekore, bredhi bord, qëre qëtu jënë shumë fantastike të bukura të cilat do t'i vendosi, shiko jënë el kaprolat edhe ja kështja qëtu të cilat do t'i vendosi qëtu dhe ja ku është kjo bridhi ma tjetër i vogël të cilën do ta vendos qatje që shtët të ta vendosë. Tani duha t'ju tregoj new decor. Shiko, unë e kompli edhe një tjetër new që ta e kompli për këtu, për me dekoru këtu. Shiko se sa bukur i ka këtu me berry, me holy berry, atë që shtë i thoi kështu fantastike. Shiko, ku është kjo? Ja ku janë edhe këtu fantastike të cilat i kom marën. Pasta e kom marë këtë breath, shiko, tree, this is tree, it's so beautiful, shumë e mirë, shumë fantastike. E kom marën qitë snowman, shiko, se sa e bukur, kjo mund të vendosët edhe në për shishe, për të qëndruar, shiko, se sa bukur, sa mirë. E kom marë qitë Santa Bell, ashe? Shiko, është mrena edhe e topi këtu, fantastike. Shiko, Santa Bell, edhe shumë bukur, me qëta qëto të cilën së përdi sim ku me vëtetu. E ku marë qëto me Bell, është, shiko se sa bukur, sa fantastike përin, por nuk e kam për këtu, shiko se matë vukla për me vendosën qëtu, por do t'i marë të gjitha. My new bath this year, shiko qëtu, shiko se sa të bukura, sa të mira, fantastike. Mo. Shiko, tu dy copa, qëtu dy copa, me qëto, edhe me qëto, dhe të shkujnë qëtu, qështu, edhe me këto dy bell, këto, kështu. Edhe, this is new bell, shiko se sa të bukura, sa fantastike, të cilës dhe të shkujnë të saloni, shumë fantastike, shumë të bukura, i ka marë 4 copa, shiko, shumë fantastike, shumë të bukura. Kësë sa bukur për vë, shumë të mira, ama këtu edhe ma të bukura, shumë për më qëtë qëto, do t'ju largoj. Edhe, this is new Santa stop here, e vogël të cilën do t'a vendosin dikun dhe do të tregoj sa bukur dekor. This is all new decor for 2023, just for moment, e të shohim si të vë. Now we decorated here.
I aku largun tani të gjitha, i largova, i pastrova të gjitha mirë, e fshiva gjomin dhe e bëra gati tani për dekorin e tjetër kështët. I aku i vendosa këtu që të gjitha edhe ja tani ku do të fillojmë së pari. Shiko se si i bëra këtu kështët, me qëtu që shtët, i zgata kështët, me këtë Pen kështu të zezë, black, fantastike. I buna gati. Edhe qyri këtu. Ku i kam, të cilat tani do t'i pastroj edhe do t'i vendosim me tri copa këto. Edhe me pastaj do t'i vendosim këto edhe këto. Dhe që tu bë bura me snow, diçka që shtot mi bu diri këtu edhe për mi bu me ato snow tjera të cilën e kemi pas ghost atje te banjo. Kështu që po vazhdojmë të decorated for Christmas. Shiko se si po duket, për si vjet kështot, por pas snow. Unë dua t'i vendos edhe snow që të kështot për t'i vendosur me ato gjanat të bardha këtë dhe shiko se sa bukur po duket. This is first decor for Christmas 2023. Shiko se sa bukur këtë kështot. Unë vendosa qëto që shtot, edhe qëto që shtot, shiko këto lullet flower qëto, sa më duk pakës këni më kuq, shiko është topi këto dhe po duket fantastike, dhe kjo i ka këto berry këto të kuqet të cilat rinë fantastike, shumë bukur, si kurse këndej, shiko edhe këto, hapshe, i ka berry të kuqet dhe shiko se sa bukur, porin, sa fantastike kështot, Shika. Shumë super, shumë bukur. Shumë për më pëlqenjë këto, por i kanë edhe më bukur se ato tjera të rumbullaktat. Shika se sa bukur, unë i kam për këto, nuk i kam qësi, po i kam tjera. Shka këse këto, të e kam vetëm edhe një. Kështu të pëshe, si është kjo këtu, e këto e vendosi dikun tjetër. Kështu se i kam ato tjerat me berry. Kështu, fantastike. Mua po më pëlqen, super. Ja kështu të fra. Në më thonë tashti, po i vendosim edhe këtu. Edhe i ka një snow më duke që do të vendosim piqitushit kështut. Edhe 4 për të budukur më bukur. Shiko se sa bukur po duket, sa fantastike. Ka përfundu gjithçka. Unë dua të tregoj këtu se si ka ndodhur këtu si snow, ka tërcu pa këtu fantastike shumë bukur. Shiko atje edhe po duket perëndimi i diellit. Shiko këtu super këtu snow këtu dhe shumë fantastike të cilët janë këtu. Edhe kom vendosën Ilju Staka. Tani më se cilën edhe november. Shikoj se sa fantastike kështu dhe po duket bukur shumë fantastike. Mirë, edhe bukur shumë, edhe këtu këndej kështu. Po du mja vendos edhe shiritin e bardhë që mu bo si re të bardha edhe me ra të poshtë kështu. Por fantastike shumë bukur. Po duket, wow, kjo ishte në mendjen time, a vendosi atje nalt atë shiritin e bardh, do ta provoj, do t'ju tregoj herën tjetër, pra, kjo është kështu, shiko se si duket kur është dhezën e drita, fantastike, shumë e bukur, shumë mirë dhe super. Kjo është pra një herë që shtu dritarja ime këtu dhe të shohim se si do t'ja bëjmë më tutje. Kjo pra është edhe sa i përket edhe ditës së sotit, gjithë ju që pëlqeni videot e mia, bëni like dhe bëni subscribe për pa të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Ermansen. Kjo
Ky është pra dekori i parë të cilën ne kemi bë këtu për Christmas 2023. Kështu që gjithë që përqivit të bëni like dhe bëni subscribe për po të gjitha vitet e mija në kanal tim në Alexander Ermansen. Bye bye and see you next video and next decor!